Ja, Manastir Liu, Zoti Bardhe, ju replikuat në fjallën tuaj dhe morët përgjigje. Në përmjet fjallës të ministrëve të cilat, koa e fjallës të cilave logaritët në kohën e përgjithshme të grupit. Kështu që përgjigjen që ju doni ta jepni që nuk e jepni do, sepse nuk alejon rregulloria, le ta vijoj një koleg i juaj që ka radhën për të folur dhe unë do t'ja fjallë një kolegu tuaj për të bërë harmonizim të radhës të fjallës. Kështu që Zoti Sula, në fakt, jo, nuk ka replik mbi replikë. Po pra, ju luta, brënda fjallës të tyre që kishin të drejtë ambanin, bërë replik. Zoti Bardhi, unë fjallën do t'ja japë Zoti Sula për të respektuar regulore. Ju luta. Ju luta, po nuk ka një regulore t'ilë ku deputetët i bëjnë pyetje njëri tjetrit dhe pastaj lejohen dhe t'japin përgjigje. Në qoftë se do të kishte një rregullore tillë, unë do ta zbatoja me shumë kënaqësi, por nuk ka. Ju luta, Zoti Bardhi, ju e dini më mirë se sa unë që nuk ju takon fjala për replik. Po nuk ju takon fjala për replik, Zoti Bardhi tani. Po i përmend dot ju më së pari. Prandaj ka vendosur rregullore ndalim. Ju luta, mos ta e pengoni tani zhvillimin e seancës. Besoj është shkretë e qartë. Fjala e ka Zoti Sula. Ju luta. Zoti Sula, do ta merri fjalën, ju lutem. Ju lutem. Ju lutem, ju po konsumoni fjalë mbas fjalë me njëri tjetrin, por nuk është kjo seanca. Seanca është për diskutime për çështje që lidhen me zgjedhjet. Që ju lutem, Zoti Sula afroni. Okej, Zoti Braçe ka fjalën. Po e vazhdoj, pa tjetër. Zoti Braçe, lutëm ulu Bardhe. Po pikërisë se po respektoj regulore, nuk mundëm të ajap fjallën. Kaq, e vetëm ajo që mund t'i kërkoj teknikës, është të ketë kujdes të logarisi kohën. Kështu që me ndërhyrjen e dy ministreve, sigurisht që koha e përcaktuar për diskutantët e tjerë të grupit PS-s do të zvoglohet. Zoti Braçe, 7 minuta. Ju lutëm. Mund t'ja jepni ja sa e sale, po këtu jo. Zoti Braçe. Më falë, unë të thyre e disa erë dhe nuk e duke ardhur. Tani, si ta bëjmë të gjë? Si ta vazhdojmë të gjë? Si ta zgjidhim të gjë tani? Dikush mendon që ka të drejtë të ngul këmbë dhe të marrë për para 120 deputet. Jo, nuk keni të drejtë. Po të kishi drejt, do e kështë marë. Kërkuat dhe të replikoni dhe morën përgjigje. Tani ju lutem, ju duhet i përgjigjeni asaj që drejtusi seancës thot gjatë diskutimit. Kështu që ju lutem. Zoti Sula, tani për respekt të kolegut, nuk ka nevoj, ju lutem, garda, nuk ka nevoj besoj se...